dakordum për masat që duhet të ndërmarrin në dy ante e kufirit për të lehtësuar bërit të biznes, sidomos sa i përket zhdoganimit të shpejtë të produkteve të freskëta gjatë sezonës së verës. Ne në anën e Kosovës duhet të rishikojmë funksionimin e terminaleve doganore për ta bërë më të lehtë dhe më të qasshëm për bizneset nga Shqipëria. Kishim një dakordim të plot për progresin që duhet të bëjmë në njohjen reciproke të certifikatave të AVUK-ut në të dy anët e kufijet. Kemi bërë progres në këtë drejtim, por ende ka punë për të bërë.